Klan News ka siguruar videon pak momente përpara se Egli Proga të dhunohej nga Denis Smeçe, krimi ndodhur në Pogradec. Në pamje shihet se ai futet në lokal dhe del pas 20 sekondesh, pasi mbyll derën largohet duke bërë lëvizje të pakontrolluara. Ngjarja ndodhi të shtunën në qendër të qytetit të Pogradecit, ndërsa të dielën 42 vjeçari humbi jetën në spital për shkak të traumës që psoi në kokë. Sherri ka ndodhur në ambientet e jashtme të lokalit që administrohej nga Proga. Fillimisht u dyshua si vdekje aksidentale, por më pas u zbulua nga pamjet e kamerave të sigurisë se Egli Proga ishte dhunuar. Motra e viktimës, Jonida Proga, akuzon forcat e policisë që kanë reaguar më vonesë, ndërsa thotë se i vëllai nuk ka qenë në gjendje të dhehur. Pyes çfarë ka ndodhur? Edhe më thonë është shtrëzuar. Kam folur për pjesën e shtrëzuar, goxha, deri në pjesën nuk e dim. Policia ka lëvizur shumë vonë. E kanë vrarë dhe e kanë masakruar në mes të rrugës. Në tuf, e kanë hedhur në rrugë, e kanë braktisur, e kanë lënë. Ambulanca nuk vinte. Është afruar, ka gjetur djalin te zestim të rrethuar me njerëz, merr ambulancën, zhvonuar ambulanca gjysmore në Pogradec që për 2 minuta arrihej. Policia nuk pranonte që të lëviznin trupin, duhet vi ambulanca. Ju ndoshta ka qenë gjallë, mund ta shpëtonin, nuk e di. Policia arrestoi autorin Denis Smeçe, 29 vjeç, dhe 3 persona të tjerë, të cilët akuzohen për moskallëzim krimi. Kjo ngjarje ka detyruar drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku të urdhërojë inspektim në drejtorinë vendore të policisë së Korçës, nëse janë zbatuar detyrat e strukturave të rendit lidhur me këtë krim.